Ama, Yemir. Haide rim pak bashkë brenda, haide. Kam punë bashkëna, na punë. Nuk të rim brenda, jo. Kam erat për detyra, se nuk ishte sot në kurs. Po që mundon vetën në taso kurset dhe në alfabetizmit janë për më të rinjë, moj. Po që kjo që erdi kjo ditë, more birë të mësojmë edhe neve një qik vetë. Këti shkruaj një letër djalit në kurur. Hajde, brenda, hajde. Ika unika një erë tjetër, natën e mirë. Natën e mirë në taso. Të falja ju për nga shpia. Nero, u Nero, babaj. Ku janë djemët? Lashtë për mësojnë. Për mësojnë? Kotë ju bjerë dhe ti më qafë, nuk janë dajsh të këqinë. Mirë, mirë. Nero, shpejt! Të mi të prapë. Zhdjallë do një të vëndë. Ju? Pasi, pasi, je angjëll ti. Pa ta që për në shkollë? Apo këtëm se nuk e marrë veshë? Po dje pse i ke nga klasat dhe u shduke gjithë ditëm, he? Pa lej po i kështë të në mësusi zë ratë fiktë. Të vizituan e doktori. Në cili doktor të vizituan? He? Po ti? Qëfar bëm duke? Përse i përret ka gjvonë? Hajde, shpi. Nero, si thua, duke t'i gu mësafi i gjëllipit, në lamë dhe piron vetëm. Si kur të spesim nga dritarja, por të larë të rishi, hidhem jure, po me qëtë në gjithemi përstej. Ima di nero. Këtë mbaon do të unë më, ti i mafë, të zbesun. Mirë. Prit, prit. Ha ha ha!
plag. Është plag. E së kaluarës. Po. Hapiro, lexoje. Analfabetizmi është plag e së kaluarës. Çfarë kuptoje me fjalën analfabet? Me fjallën e analfabet, kuptom një njeri që zdi shkrim dhe këndim. Shumë mirë, ullë. Prandaj, partia ka hapur kurse shkolla, që asë njëtë mos mbetet analfabet. Piro, përcaktoj pjesët kryesore të fjallis. Ha, Piro, kush është krye fjallë? Analfabetizmi, a mund tjetë krye fjallë? Si thua? Po, krye fjallë. Në nënvizohet. A, është. Tani gje e kalzusin. Është plak. Kalzus. Kalzusimo. Shokur nuk ndimojt kështu. Ti Piro nuk e mësuar. Hajtë, ullu në vëndë. Tjetër herë pregatitu më mirë. Shiluani. Luan. Për sot më baruam. Drek në mirë. Unë e ndjej sa po ma regjistrin që ju nuk jeni të pregatitur. Njëri flenë mësim, tjeti vjeni pa pregatitur. Kështu unë nuk mund të vazhdoni. Mirë, shkoni. Drek në mirë. Kalzusi është pjesë kryesore e fjalisë, që tregon punë. Ajo, gjëndet me pyetjet, që bënë, që bëri, që të bëj. Për shëmbull... Mjaftë tani, së do flemë. Natë në mirë. Natë në mirë. Niro, po si kur ti thotë prapë, mësoj si babaj, ku shëti se shpulla do hajnë pastaj. Jonë. Po atë ditë e mbanë mund, dhe tani që e kujtoj, së të ditë e më lëshoj. E, ishte i nevrikosur shumë a i pa, ku në thara unë dhe njerë babajnë. Një kotë po më emi për që këtë gjimë. Ja thejmë mi babajtë si kemi halin, dhe i pa tjetë dhe bajtojnë me ne pasaj. Po besin që kemi lidhur harove. Ti ako më zbesonë. Po posë që të ripja si plashka gjiu, unë e presë kokën. Ti nuk ishe dje, vetëm ta shifje sa u afoan ato dy. Pile që ripja ndezi dhe sigaren plashka gjiu, si kur nuk ishe shkrepë sa i. Po ti që ripja shu se shtu ati, nuk të punon të në centrala jo. Mi mirë, flitani. Natë në mirë. Niro. Si do t'ja bëjmë njësë në mbledhjën e kompanisë? Qëfar do thimi? Njemi.